në linë të drejt për drejt nga Washingtoni, Presidentja e Republikës Kosovës, Vjosa Osmani. Presidente Osmani, mirë mbrëma. Mirë mbrëma, përshëndetje për të gjithë. Faleminderit shumë që jeni lidhur nga Washingtoni, pra ju më përfaqësuat Kosovën takimin inaugurues të Bordit Paqes, një nismë me presidentit amerikan Donald Trump. Një zhvillim i madh për Kosovën në një kohë jashtëzakonisht sfiduese, apo jo? Absolutisht, Kosova vërtet është e nderuar me vlerësimin e presidentit Trump dhe ekipit të tij, që të përfshihet në mesin e anëtarëve themeluese të këtij bordi, të kësaj organizate ndërkombëtare që sipas presidentit Trump do të shndrohet në organizatën më me peshë në nivel ndërkombëtar dhe duke pas parasysh që jemi anëtar themelues, anëtar me të drejta të plota, tani më edhe do të jemi anëtar kontribues pasi ta negociojmë marrëveshjen e participimit. Besoj që kjo do t'i hap rrugë të jashtëzakonshme Kosovës për fuqizimin e subjektivitetit të saj ndërkombëtar. Në radhë të parë e fuqizon Kosovën në raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në radhë të dytë na fuqizon raportet me shtetet tjera anëtare të këtij bordi, përfshime shtete jonjose, dhe në radhë të tretë i jap zë Kosovës në një organizatë ndërkombëtare, përderisa siç e dini Kosova deri tani është bllokuar në shumë organizata të tjera nga Kombet e Bashkuara deri tek Këshilli i Evropës e agjencitë ndryshme, dhe këtu lëre që askush nuk mund ta përdor vetëm për ta bllokuar Kosovën, por në fakt Kosova është e barabartë me shtetet e tjera. Është një zhvillim jashtëzakonisht pozitiv për shtetin ton dhe vlerësim jashtëzakonisht i madh nga Shtetet e Bashkuara, aleati ynë strategjik për cilin jemi shumë mirënjohës. Edhe sot takimi inaugurues shërbeu për të ndier edhe një herë peshën e garancës së fuqishme amerikane, siç e dëgjuat edhe vetë presidentin Trump, ai e tha në prezencë të gjithëve që ishin aty dhe në prezencë të gjithë botës që e përcjellnin që nëse keni probleme me Serbinë, më thirrni mua, sepse ai është garanca që paqja do të mirëbëhet në rajonin ton. Kemi pasur edhe diskutime të tjera me të dhe me gjithë ekipin e tij, nga sekretari Rubio deri tek të dërguarit special, dhe u jemi të gjithëve mirënjohës për përkrahjen e jashtëzakonshme që japin Kosovës sa herë që kemi diskutime me ta, dhe përveç kësaj natyrisht gjatë kohës së përgatitjeve për bordin dhe pas takimit të bordit kisha diskutime edhe me presidente, kryeministrat e ministrat jashtëm të shteteve të ndryshme anëtare, përfshi shteteve jonjose, dhe ishin diskutime jashtëzakonisht të rëndësishme të cilat do të vazhdojmë, dhe është pikërisht bordi i paqes që po na jap një mundësi të tillë. Presidente Osmani, më duhet që t'ju pyes, tani me çfarë u zotua Kosova se do të marrë pjesë? Dëgjuam se është zotuar diçka që ka të bëjë me më shumë çështjet e përfaqësimit ushtarak në disa prej misioneve ndërkombëtare. Po me çka më konkretisht jeni zotuar si përfaqësuese, si presidente e Kosovës në këtë bord të paqes? Faleminderit për pyetjen. Sot zotimi ishte vetëm zotim politik, pra dokumenti që e kemi nënshkruar tregon interesim të këtyre shteteve për të kontribuar në ISF, në forcën stabilizuese ndërkombëtare. Mirë po ta qartësoj, ky interesim nga Republika e Kosovës është prezantuar zyrtarisht qysh në dhjetor të vitit që shkoi, në takimin që është mbajtur në Doha, ku me pëlqimin ton të institucioneve tona, pra edhe me pëlqimin tim si presidente, komandanti i FSK-s e ka përfaqësuar Republikën e Kosovës, dhe aty nga ISF është kërkuar që të prezantohen kapacitetet e secilit shtet dhe ku mund të ndihmohet, dhe FSK-ja tashmë ka treguar se cilët janë sektorët ku mund të participoj në fazën e parë dhe pastaj në fazën e dytë, që është faza më vonshme kur qetësohet situata dhe është më e sigurt. Të gjitha këto më janë dërguar edhe me shkrim nga ana e FSK-s në cilësinë time si presidente dhe komandante supreme, me rekomandimin e tyre që të pranohet pjesëmarrja e FSK-s në këtë mision, dhe me vlerësimin e tyre që kjo është një shanse jashtëzakonshme për FSK-n, në radhë të parë për të qenë bashkë me aleatin ton strategjik në këtë mision për paqe, dhe në radhë të dytë ndihmon fuqizimin e FSK-s në synimin ton drejt antarësimit në NATO. Tani sot është dhënë vetëm zotimi politik që tregon qëllimin ton për të bashkuar, mirë po proceduralisht si shkon kjo është si vijon. Pra së pari, ISF-i me institucionet tona do të
të ulen dhe do ta negociojnë atë që quhet Participation Agreement, ku specifikohet me çka participon Kosova, çfarë kontributi jap dhe në secilën fazë cilat njësi mund të angazhohen, dhe pastaj kur të arrihet kjo marrëveshje dhe të nënshkruhet mes institucioneve tona dhe ISF-it, atëherë ajo marrëveshje natyrisht që shkon për ratifikim parlament, pra ajo është e ndarë, sepse siç e dini çdo dërgim i forcave të FSK-s jashtë vendit gjithnjë kërkon ratifikim. Edhe në misione tjera ku i kemi pasur bashkë me Amerikën, pra edhe kur i kemi dërguar FSK-n në Kuvajt, edhe në Belize, edhe në vendet e tjera, kanë qenë gjithnjë nëpërmjet ratifikimit kuvend, përveç kur janë misione humanitare, pra misionet kërkim shpëtimit e të tjera, të ngjashme si këto, ato nuk kërkojnë ratifikim, por propozimi bëhet, pra rekomandimi nga FSK shkon në qeveri dhe prej qeverisë vjen në presidencë për miratimin final. Pra, Kosova ka treguar gatishmëri për një gjë të tillë, por tani vijnë procedurat, siç e përmenda, në një fazë të mëvonshme. Menjëherë do të fillojnë negociatat mes institucioneve tona dhe ISF-it për këtë participim të FSK-s, bazuar në kapacitetet e FSK-s dhe vlerësimin që e ka bërë vetë FSK-ja në takimin që është bërë në Doha dhe në komunikim të mëvonshëm që e ka pasur direkt FSK-ja dhe pas rekomandimit që më është dërguar edhe mua lidhur me një gjë të tillë. Pra procedurat do të vijojnë dhe besoj që do të vijojnë shumë shpejt, sepse tani e kemi parlamentin funksional, se deri vonë nuk e kishim për t'i dërguar këto dokumente. Presidente, ju keni vendosur marrëdhënie të drejtë për drejta me presidentin amerikan Donald Trump. Tani kur i shtrënguat duart, çfarë i tha? Çfarë ju tha presidenti Trump për Kosovën? Çfarë ju tha presidenti Trump edhe në raportet e Kosovës me vendet e tjera, posaçërisht në raportet me Serbinë, me që dëgjuam që foli për këtë çështje? Po ju e dëgjuat edhe publikisht dhe natyrisht ajo që e kemi diskutuar më pastaj ka qenë rikonfirmim e kësaj garance amerikane. Ju e dëgjuat edhe vetë vlerësimin e presidentit Trump për punën tonë, ai është i informuar për punën që e bëjmë ne si Republikë e Kosovës në mirëmbajtjen e paqes, sepse si një president që është shumë i dedikuar që të arrihet paqja dhe të mirëmbahet paqja, e gjithnjë interesohet për situatën në rajonin tonë, por ju po ashtu e dëgjuat kur ai tha që nga ana e tij e kemi garancën që nëse ndonjëherë kemi probleme me Serbinë, ne mund ta thrasim direkt. Presidenti Trump disa herë tashmë ka kontribuar për paqen dhe stabilitetin në rajonin tonë. Gjithë ekipa e tij është shumë e përkushtuar për një gjë të tillë dhe diskutimet që i kemi pasur më pastaj kanë pasur të bëjnë pikërisht me këtë. Por s'kan qenë vetëm këto diskutime që janë parë në kamerë, ka pasur diskutime tjera pastaj në backstage që quhet, që i kemi pasur edhe me ekipin e tij të ngushtë që kanë qenë shumë në detaje dhe këto janë diskutime që ne po i vazhdojmë edhe tash tutje, domethënë me qenë se i kemi kontaktet e ekipit më të afërt të presidentit Trump, diskutimet e mia me ta janë thuaja të përditshme dhe unë dua t'i falenderoj për besimin e jashtëzakonshëm që ata e kanë në Republikën e Kosovës si një ndër partnerët e tyre kryesor. Pra amatësia e Kosovës si vend nuk e determinon impaktin që Kosova e ka në këtë organizat. Në fakt është një impakt i jashtëzakonshëm dhe ne mezi presim që të punojmë bashkë me SBA-t që edhe tash tutje ta sqarojmë kontributin tonë, sepse jemi shtet me shumë përvojë, në shtet ndërtim, në ndërtim të paqes dhe kemi çka t'japim në këto tryeza. Ishte fjalimi edhe i kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama në takimin inaugurues në Washington dhe u përmendë edhe çështja e gjykatës speciale. Kishit ju ndonjë mundësi që të bisedonit edhe me kabinetin e presidentit Trump, por edhe me presidentin Trump drejt për këtë çështje? Po, e kemi pasur këtë mundësi, mirë, po për hir të mos lëndimit të procesit të diskutimeve që i kemi, unë nuk do t'jepja më shumë detaje, mirë, po kemi pasur një diskutim shumë të rëndësishëm edhe me presidentin Trump, edhe me pjesë të tjera njerëz nga kabineti i tij lidhur me këtë temë dhe për çdo temë tjetër që është e rëndësishme për Republikën e Kosovës dhe qytetarët e saj. Dhe më lejoni që t'ju pyes, me qenë se po kthejmë edhe njerë në një pjesë të fillimit, keni takuar liderët në Kosovë dhe i keni takuar ata të opozitës, keni biseduar për çështjen e bashkëpunimit dhe mbështetjes së tyre për bordin e paqes. E keni bashkuar gjithë spektrin politik në Kosovë rreth kësaj nisme të presidentit Trump?
I gjithë spektri politik në Kosovë, po flas tani për partitë shqiptare natyrisht dhe për partitë e komuniteteve jo shumicë jo serbe, janë përkrahas të fuqishëm të pjesëmarrjes së Kosovës dhe jo vetëm pjesëmarrjes, por kontributit të Kosovës në bordin e paqes, ka qenë një vlerësim i jashtëzakonshëm për të cilën unë dua t'i falenderoj që të gjithë për pjesëmarrjen e Kosovës, sepse secili lider politik në Republikën e Kosovës e di shumë mirë që rreshtimi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës është rruga më e drejtë, është rruga drejt progresit, edhe është rruga që na fuqizon neve jo vetëm në aspektin ndërkombëtar, është rruga që na fuqizon neve edhe për brenda. E fuqizon sovranitetin ton, integritetin territorial dhe e gjithë kjo punë që e kemi bërë për gjatë këtij viti me administratën Trump, siç po e shihni, po betonohet edhe me vetë garancat që presidenti Trump po jep publikisht, qoftë ato që i dha sot, qoftë ato që i ka dhënë në letrën që ma ka drejtuar për 17 shkurt para disa ditësh, ku siç e keni parë, pas urimit fjalia e parë është Shtetet e Bashkuara të Amerikës fuqimisht përkrahin sovranitetin dhe integritetin territorial të Republikës së Kosovës, dhe kjo në vetvete është një e arritur jashtëzakonshme në raportet tona me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe ka edhe shumë hapësirë qoftë në bashkëpunimin ekonomik, bashkëpunimi ushtarak, pra i mbrojtjes vetë se po shkon perfekt, kemi diskutuar edhe për çështjen e NATO-s dhe për shumë tema të tjera, pra të gjitha janë tema në interes të Kosovës dhe unë jam shpresplot që kapituj të ri të bashkëpunimit me Shtetet e Bashkuara po hapen dhe do të jenë kapituj pozitiv që të gjithë. Le ta përmbyllim këtë bisedë, zonja Presidente, di që keni edhe takimet e tjera të rëndësishme në Washington, por duhet që t'ju pyes për fond, kishte vlerësime shumë të larta pozitive. Për ju personalisht, Presidenti Trump, edhe sot, por edhe në të kaluarën. Pra, kjo personalisht për juve fuqizon rolin tuaj si Presidente të Kosovës? E fuqizon Republikën e Kosovës. Vlerësimi i presidentit amerikan për presidentën e Republikës së Kosovës është vlerësim për Republikën e Kosovës dhe për popullin e saj, dhe për këtë unë jam jashtëzakonisht mirënjohës. Ne do të jemi pranë Shteteve të Bashkuara të Amerikës në misionin për më shumë paqe, më shumë stabilitet dhe më shumë zhvillim në botë, dhe natyrisht do të jemi edhe ne pranë presidentit Trump në këto synime të cilat ai i ka për të ndihmuar tani edhe popujt e tjerë në botë të cilët kanë nevojë për ndihmën e tij dhe ndihmën tonë të përbashkët. Pra, siç e thash më herët, rreshtimi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës është rruga më e drejtë e cila asnjëherë nuk i ka dalë keq shtetit tonë si Kosovë, por edhe kombit tonë shqiptar. Presidente Vjosa Osmani, faleminderit shumë që ishit sonte mysafire në Klik të Radio Televizionit 21 nga Washingtoni. Faleminderit punë të mbarë. Dhe juve një sukses të madh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës.